ka ndryshuar kohën për sa I përket transmetimit. Emisioni pra do të transmetohet çdo ditë punë duke filluar nga ora 16:15. Emisioni nuk do të pësoj ndryshime për sa I përket përmbajtjes, do të kemi si zakonisht një mesafir të ftuar në studio dhe do të ndjekim nga një story të përgatitur nga redaksia lajmeve. Në kuadër të emisionit Fakt Plus, sot do të bisedojmë me deputetin e Lidhjes Demokratike të Kosovës, zotin Blerim Grainca. Me deputetin e LDK-s do të flasim për proceset politike në vend, por edhe për zgjedhjet e brendshme që po mbohen në kuadër të forumit rinor dhe forumit të gruas në këtë parti. Para intervistës në studio, ndjekim një story të përgatitur nga redaksia lajmeve dhe rikthehemi për të vazhduar bisedën me mysafirin në studio. Seanca ku vendit do të mbahet të njëjtën, ku njëra nga pikat është draft deklarata e hartuar nga grupet parlamentare, me anë të së cilës kërkohet nga Bashkimi Evropian që liberalizimi I vizave për shtetarët e Kosovës të bëhet pa kushte. Kryetari kuvendit Katri Veseli tha pas mbledhjes së kryesisë se njëra nga pikat më të rëndësishme është të tejkalohet dënimi nga BE sa I përket demarkacionit. Veseli me këtë rast shpreson se do të ketë mirëkuptim edhe nga opozita në lidhje me demarkacionin. Të mundohemi ta tejkalojmë dënimin e pamerituar për qytetarët tanë. Unë jam vetëm politik, na ndoshta edhe meritojmë politik, që ta kishim një dënim nga Bashkimi Evropian, por është e pa e merituar si për çështjen e demarkacionit, dënohen qytetarët tanë dhe të izolohen edhe për vite tjera. Kryetari grupit parlamentar të LDK-s Ismet Beqiri tha se është një qëllim I përbashkët I pozitës dhe opozitës për liberalizimin e vizave. Procesin integrues të vendit, por që si pas ti, ka dallim nga ky aspekt. Deklarata është një deklarat vullnet mirë, një shprejë e një vullnetit të mirë, ashtu si që është propozuar një draft, ku në një pik të veçan thuet të njërë taksative që për kunder dalimeve, që kjo flet një vetë, ne kemi vullnet dhe të thotë që të bëhet një deklarat e tilë, krejtë kjo në interes të perspektive sonë. Deputetja Lëvizjes Vetëvendosje, Aita Dërguti, tha se harmonizimi ka gjasha të ndodhë në seancë, do të ketë diskutim gjatë seancës të ejtjen, lidhur me këtë draft deklarat të përbashkët, por edhe në draft si pasoj, nuk është përfshirë asë njën për vrejtjeve dhe sugjerimeve të opozitës. Lëvizja Vetëvendosje ende nuk I ka dërgu vrejtjet e saj me shkrim, ndërko do të I dërgojmë me shkrim dhe të gjitha propozimet e grupeve parlamentare do t'i bashkangjiten në draft deklaratës e cila usohat ditë në komision për të cilën nuk patëm pajtueshmëri. Po ju dini që atë ditë gjatë diskutimit në komisionin për punë të jashtme usohën një draft dhe asnjë prej vrejtjeve, sugjerimeve të opozitës nuk u fut në atë draft deklaratë. Kryetari grupit parlamentar të AK-s, Pa Lekaj, tha se ka ardhur koha që qeveria Kosovës dhe ky koalicion të mendoj pozitivisht për të mirën e vendit. Ai tha se nuk janë dakorduar me qëndrim në kryesi dhe kjo si pas ti u vendosë me të gjitha sugjerimet që I kanë bërë partit opozitare të diskutohet në parlament. Sa I përket deklaratës, ne prapë nuk u dakorduam me qëndrime në kryesi dhe kjo u vendosë që me gjitha sugjerimet që I kanë bërë partit opozitare të diskutohet në parlament, formohet një komision që t'i harmonizoj qëndrimet. Në anën tjetër, edhe Haxhi Shale nga Nisma, tha se nuk kanë rënë dakord për draft deklaratën, dhe kjo për Shale nuk është asgjë tjetër, përveç fitim në kohë. U rikthyem sërish të nderuar shikues dhe ashtu siç e paraqitova, mysafiri ynë sotëm në Fakt Plus është deputeti I Lidhjes Demokratike të Kosovës, Blerim Grainca. Mirë se vini deputet. Mirë se vini. Po nisim bisedën me propozimin në realisht për nxjerrjen e draft deklaratës që ka dalur tash disa ditë, është shqyrtuar në komisionin për punë të jashtme dhe është proceduar për seancën e sajtës. Sa jeni optimistë do të arrihet që të harmonizohet teksti në mënyrë që t'i dërgohet Brukselit? Si që një të njëftungë dhe jo, grupet parlamentare dhe ditët e kaluara kanë bërë përpjekje për të harmonizuar një rezolut që e adresohet dhe bashkimit e Europian e që ka të bëj me qërtin e liberalizimit të vizave. Kjo është edhe një përpjekje e kuvendarëve, gjithësit e kuvendit Republikës Kosovës që qërtja liberalizimit të vizave të mos qëtë e kurzuar me proceset e tjera në Republikën e Kosovës dhe të enten, për të enten, kryesia kuvendit ka vendosur që të nxjerrë si draft rezolut në kuvend për të votuar dhe unë jam optimist dhe shpresoj se partitë politike, grupet parlamentare edhe për kundër dallimeve të caktuara që kanë lidhur me këtë temë do arrijnë të gjejnë një konsenzus sepse çështja e liberalizimit të vizave është një problem nacional, nuk është çështje partive politike, nuk I përket një subjektit dhe për temat e tilla duhet të kishte një konsenzus
dhe një harmonizim të gjitha subjekteve politike, mënyrë që qytetarëve të Kosovës t'u mundësohet një lëvizje e lirë dhe një qarkullim i lirë, sepse edhe ashtu mendojmë se ky kusht i vendosur nga Bashkimi Evropian ka qenë i padrejtë në raport me Kosovën, me qytetarët e saj, sepse një kusht të tillë nuk e kanë pasur asnjë nga vendet cilat kanë pretenduar të jenë anëtare të Bashkimit Evropian apo të fitojnë statusin e Schengen që është liberalizimin e vizave. Sot do të ishte mjaftueshme nxjerrja një deklarate ose adresimi një deklarate të tillë në Bruksel. Po ndoshta për faktin se kërkohet mënyrë decisive ratifikimi i demarkacionit. Po vetë nxjerrja e një deklarate të tillë është një përpjekje. Do thotë nuk mendojmë se është e mjaftueshme sepse ka shumë gjëra për të bërë në këtë drejtim, siç është dy kushte tjera që janë kryesore, lufta ndaj korrupsionit që është një kusht mjaft në rëndësi, por mendojmë se çështja e liberalizimit të vizave nuk duhet të lidhet me çështjen e demarkacionit dhe çështjet që janë kurzuar, prandaj mendojmë se është një përpjekje mirë, kuvendin se a do të mjaftoj kjo, mbetet të shohim në ditën e vazhdim, mirë po përpjekjet dhe optimizmi nuk do të mungojnë asnjëherë as te kuvendarët e as te zyrtarët e Republikës Kosovës që punojnë në këtë çështje. Kush duhet ta merrte përgjegjësinë, zoti Granica, nëse në fund të vitit qytetarët nuk lëvizin lëshëm siç është premtuar nga qeveria e Kosovës, pasi një pjesë e fortë ka dhënë opozita që po kundërshton ratifikimin e demarkacionit? Nuk do doja që të kërkoja fajtor në këtë problematikë, për arsye se çështja e liberalizimit të vizave nuk është çështje e individëve apo çështje e partive politike, është një konglomerat i angazhimeve, prandaj mendoj se edhe fajin ndoshta më mirë duhet të pyesim se kush e meriton suksesin se sa fajin. Unë shpresoj dhe besoj fuqimisht se partitë politike do të gjejnë mundësi për të kaluar dallimet në mënyrë që në fund të procesit gjithë të festojnë së bashku këtë mos kërkojnë fajtor, sepse në fund fundit janë qytetarët e Republikës Kosovës ata që në proceset caktuara zgjedhore do të përcaktojnë fajtorin përmes votës së tyre, por unë jam optimist se kjo çështje do të arrihet edhe përkundër dallimeve të kaluara. Jeni optimist se vizat qytetarë do të mund të lëvizin lëshëm në fund të vitit? Unë nuk jam involuar direkt në çështjet që lidhen me liberalizimin e vizave dhe çështjet e negociatave që bëhen me Bashkimin Evropian, mirë po edhe optimizmi duhet të jetë i arsyeshëm, prandaj ne para se të vendosim data, para se të kërkojmë që liberalizimi të bëhet pa kushte, do duhet që të parashtrojmë një pyetje vetvetes se a kemi bërë maksimumin e detyrave të shtëpisë që duhet të kryejmë dhe a kemi arritur që të jemi konform standardeve që ka Bashkimi Evropian për vendet që pretendojnë të hyjnë në sistemin Schengen. Për shkak se Kosova kanë marrë kohë më parë rekomandimin për heqjen e vizave, kanë shkruar edhe me saon, mirë po vazhdojmë të mbesim si qytetarë të izoluar. Unë e thash edhe në fillim të paraqitjes time se kushti i vënë për Republikën e Kosovës nuk ka qenë një kusht standard që është dhënë vendeve të tjera, është një kusht shtesë dhe në frymën e këtyre kushteve është edhe kjo deklarata që do e nxjerr kuvendi me qëllim që të apelohet Bashkimit Evropian që të hiqen këto standarde, të quajnë në thozje të dy fishte që përdoren në raport me Kosovën dhe të kemi mundësi të lëvizim lirisht. Besoj se është një përpjekje e mirë. A do të arrijë efektet të shohim mbetet pas miratimit të deklaratës, por unë nga ky vend apeloj të kolekte me gjitha subjektet politike që të kalojnë dallimet në mënyrë që kjo deklaratë të jetë deklaratë unike e qytetarëve përmes kuvendarëve të Republikës Kosovës. Ndërkohë si do duhet të vazhdohej me çështjen e demarkacionit pasi ka vazhdon të ketë kundërshtime të mëdha mes pozitës dhe opozitës për kitazë me këtë marrëveshje. Fillimisht mendoj se çështja e demarkacionit nuk është menaxhu mirë. Nuk është menaxhu mirë në kuptimin se është lejuar që nga një problematikë teknike të kalojë një problem politik dhe të bëhet problem nacional. Çështja e demarkacionit është problem që duhet zgjidhur Kosova me gjithë fqinjet e vet. Sot është me Malin e Zinë, sa duhet bëhet me Serbinë, mirë po kjo problematikë do duhet të menaxhohej më mirë në mënyrë që të ketë një transparencë më të madhe në proces. Unë nuk jam njohësi mirë i problematikës së demarkacioneve, mirë po me aq sa kam parë, kam kuptuar se kjo çështje ka kërkuar një shpjegim më të madh në raport me banorët e asaj zone, në raport me komunitetin atje që jeton, në raport me subjektet politike, me vetë partitë që janë pushtet dhe në raport me opozitën. Mendoj se kjo çështje në të ardhmen e afërt si obligim që ka Republika e Kosovës do duhet të vijë në kuvend. Mirë, po në kuvend të Kosovës nuk besoj se do të vijë pa një harmonizim. Sepse tani për tani harmonizim e keni fjalën mes spektrit politik. Harmonizim mes spektrit politik sepse është lejuar që një problem teknik të bëhet një problem politik dhe nacional. Gjithsesi unë shpresoj se ata që janë të thirrur për të krijuar numrin e mjaftueshëm të votave për të kaluar këtë çështje do bëjnë matematika të mirë dhe kjo çështje do të zgjidhet. Ndërkohë flasim për një deklaratë ose një intervistë të kryetarit të PDK-s Kadri Veselis, duke ia numëruar dështimet e qeverisë Mustafa. Si e keni parë si deputetët e PDK-s këtë intervistë?
Unë nuk jam i prirur të komentoj deklaratat e zyrtarëve të tjerë të Kuvendit të Republikës Kosovës në këtë rast të kërë Zotit Veseli, mirë po edhe nuk e kam parë një deklarat të tilë të them të drejten, por nëse është bërë ashtu si që thone ju, atëherë nëse dy subjekte janë në koalicion, atëherë dhe faje duhet jenë të përbashkëta. Prandaj, mendoj se ka qenë një kritik në vazhdimësi e atyre qëllimeve që kanë të bëjnë për shtyrjen e proceseve përpara. Nuk e kam parë dhe nuk dua të komentoj për detajet e asaj interviste. Po, në fakt zoti Veseli ka pasur qëndrime të ndryshme ose kontradiktore për sa i përket punës së Mustafës. Në një intervistë për emisionin e publik e ka lavdruar punën e kryeministit, ndërkohë vetëm 10 ditë më vonë ka thënë që ka dështuar sidomos për asociacionin, për demarkacionin dhe i ka përmendur zgjedhjet si opsion për të rikthyer normalitetin politik në vend. Kryetarit të partisë që është në koalicion i lejohet të bëjë vlerësime dhe komente lidhur me punën e institucioneve të Republikës Kosovës. Unë besoj se edhe zoti Veseli në frymën e këtyre të drejtave dhe autorizimeve që ka dhe sekretari kuvendit dhe sekretari i Partisë Demokratike ka dhënë vlerësimet e veta për çështje të caktuara. Në rast se këto çështje janë kundërthënëse me njëra tjetrën, si thoni një deklaratë para 10 ditë është pozitive, kurse tjetra është negative, atëherë duhet t'i adresoni zotit Veseli pyetjen se çka ka ndryshuar në brenda këtyre 10 ditëve. Mirë po është drejtë e partnerve të koalicionit, këtë rast e LDK-s dhe e PDK-s që japin vlerësime për punën dhe efektet që ka dhënë edhe qeverisja për bashkët, po edhe resort caktuar, ministrat caktuar, zyrtar caktuar, në mënyrë që të arrijë të realizohet objektivi dhe programit qeveritar e që këtë rast kryesohet nga kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës. A jeni të gatshëm si partisë e Lidhjes Demokratike të Kosovës në rast që imponohen zgjedhjet e parakoshme të futen në një proces të ri zgjedhor? Unë e kam thënë edhe në disa intervista të mia të mëhershme se një subjekt politik që pretendon të jetë parti serioze, ajo duhet të jetë gatshme të shkojë në zgjedhje në afate urgjente, në afate shpejtë dhe në afate rekurte. LDK-ja e ka dëshmuar edhe në të kaluarën se është e gatshme të shkojë edhe në zgjedhje të parakoshme, edhe në zgjedhje të jashtëzakonshme dhe mund t'ju them lirisht se nuk i frigohet një procesi të tillë dhe nëse dikush dëshiron me shkon zgjedhje, Lidhja Demokratike e Kosovës është e gatshme gjithmonë, mirë po vendin në zgjedhje në bazë të fuqisë politike që ka tani mund ta çojmë vetëm koalicionit qeveritar, sepse ata kanë numrat për të krijuar një krizë qeveritare dhe nëse ndonjëri nga partnerët e koalicionit nuk është i kënaqur, ka dëshirë për dalë nga koalicioni, shka tjera objektiva, atëherë zgjedhjet janë të mirë se ardhura për Lidhjen Demokratike të Kosovës dhe është një proces i cili do e dëshmoj edhe njëherë cila është partia kryesore politike në këtë vend, është një proces që do e sqaroj shumë dilema në skenën politike kosovare, kurse si LDK, them të drejten, unë besoj se do e sqaroj edhe skenën politike brenda LDK-s dhe do mundsoj që se cilin nga ne që jemi në kuvendin e Kosovës apo që jemi pjesë e strukturat të LDK-s ta matë vetën në raport me qytetarën e Republikës Kosovës dhe edhe si individ, edhe si deputet, por edhe si parti politike jemi të gatshëm që të shkojmë në zgjedhje kurdo që ato mbahen apo organizohen në nivel vendit apo në nivel tjetër në nivel lokal. Në bazë të këtyre zhvillimeve, kur i qeni ju zotë Granica zgjedhjet e parakoshme? Ose apo nashto do të vazhdohet me mandat të plotë deri në 2018? E para, unë nuk besoj se do ketë zgjedhjet të jashtëzakonshme, as të parakoshme. Unë besoj fuqimisht se ky mandat do shkojë deri në vitin 2018. Pastaj në vitin 2018, secili nga ne, secili nga qytetarët e Republikës së Kosovës, do bëj bilancin e sukseseve apo dëshimeve të kësaj qeverie dhe përmes votës tyre do jap mandatin për qeverinë tjetër. Edhe në LDK, pastaj në vitin 2018 do bëhen bilance, do shihen rezultatet e këtij koalicioni, a ja ka vlerë të shkohet në koalicion me Partinë Demokratike të Kosovës, a janë arritur objektivat dhe programi i Lidhjes Demokratike të Kosovës. Në rast se po, atëherë gjithë ata që kanë përkrahur e kanë krijuar këtë koalicion sigurisht se do të përkrahen nga strukturat e Lidhjes Demokratike apo në të kundërtën do ndëshkohen përmes një procesi zgjedhor. Po ka zëra se ju ka dëmtuar zotë Granica koalicioni me LDK, me PDK, në fakt ka edhe deputet të LDK-s që thonë këtë gjë, një ose çështje politike të cilat thonë se LDK-s nuk i nevojitet asgjë posti kryeministit për sa kohë që është në koalicion me PDK. Keni të drejtë, ka dy opinione lidhur me këtë temë, kanë mbretëruar dy opinione. Opinioni i parë se është ai se LDK-s nuk i është dashur të futet në koalicion me Partinë Demokratike dhe opinioni i dytë se Lidha Demokratike ka bërë mirë që është futur në koalicion me Partinë Demokratike të Kosovës, por LDK-ja në atë kohë ka qenë një dilemë, ka qenë një udhëkryes, jo vetëm LDK-ja, por kanë qenë gjithë Kosova. LDK-ja ka vendosur mes koalicionit me PDK-n, që ka qenë një faktur mjaft të rëndë, pra arsyesimi dy kundërshtarët kryesorë politikë këtë vend, me një të kaluar
mjaft kundërthënëse në mes vete në aspektin politik dhe në garën politike, dhe në anën tjetër kemi qenë në dilemën ta lëmë Kosovën një vend anarkik, pa një qeveri ku strukturat të ndryshme, jo institucionale, mund të kryojnë efektet e atila që janë të dëmshme për Republikën e Kosovës. Pra ndaj, LDK-ja, pa dasht me arsytu për asë një moment, koalicionën me PDK-n, strukturat e saj në atë kohë kanë vendosur që të negociohet me PDK-n me kushe miret posti i kryeministrit dhe kjo është arritur, prandaj bilancin përfundimtar do e bëjnë strukturat e LDK-s në fund të procesit dhe qytetarët që do votojnë prapa ata që kanë bërë këtë koalicion apo do i dënojnë me votën e tyre. Flasim për zgjedhjet e brendshme që po organizohen në kuadër të LDK-s, pra për forumin e rinor dhe forumin e gruas. Si po shkojnë këto zgjedhje? Të them të drejtën, jam i befasuar me pozitivitetin që ka ky proces në lidhen demokratike të Kosovës. Dy forumet, ai i rinis dhe forumi i gruas, janë shtyllat kryesore të lidhjes demokratike të Kosovës dhe gjithë ata që kanë përcjellur direkt apo indirekt këtë proces po shohin se një rilindje, një feniks, ta them, i llojit veçantë për arsye se në momentet vështira kur gjithë mendojnë se lidhja demokratike është në krizë, procesi zgjedhor që përmbahet, masiviteti, numri i madh i trinjeve, numri i madh i femrave që po marrin pjesë në për këto zgjedhje në për strukturat LDK-s që nga niveli më i ulët ai i lagjës deri te niveli qendror po tregon një masivitet jashtëzakonshëm, një numër të madh të rinjve që po i bashkohen dhe po i hyn garës në LDK, duke pasur një mundësi, sepse kur një individ, një qytetar i bashkohet një partije politike, ai beson te programi i asaj partie, beson te procesin në atë subjekt politik dhe përmes saj dëshiron me i realizu edhe interesat e veta si qytetar, po edhe me dhënë kontributin e vetë në drejtim të zhvillimit të gjithëmbashëm të vendit. LDK-ja nuk është fshetësi se ka disa probleme të brendshme, LDK-ja nuk është fshetësi se ka paknaqësi të brendshme me lidhje me politikat e caktuara kadrovike, me gjëra të tjera, por LDK-ja është në një proces reformues dhe po besojmë se kemi më arritur me dalë me sukses të fund këtij procesi në mënyrë që në LDK të ketë hapësirë për gjithë, të ketë hapësirë për brezin e ri, të ketë hapësirë për femrat, të ketë hapësirë për profesionistët, në mënyrë që LDK-ja të mos bëhet siç kanë qenë ta quajnë disa parti e pensionerëve, por LDK-ja ka qenë dhe do mbetet parti e intelektualëve, parti e rinis, parti e grave, parti e gjitha moshave dhe grup moshave në Republikën e Kosovës. Kërkohet gjithë po mbahen edhe në degët e LDK-s në diasporë zvicër dhe Gjermani. Është raportuar për tensione për sa i përket këtyre degëve. I dim se janë anulluar kuvendet e mbajtura gjatë vitit e kaluar, si po shkon ky proces aty? Keni informata? Mund t'ju them disa informata gjenerale për arsye se nuk jam pjesë e grupit që mbikëqyr degët e LDK-s jashtë, po është një proces zgjedhor që po mbahet edhe jashtë, por shikoni, lidha demokratike është një makineri e madhe, është një makinë që ka hyrë në lëvizje dhe kur makineritë të tilla të mëdha hyrë në lëvizje, ato normalisht se përcillen pastaj edhe mëlshime të vogla me paknaqësi të vogla të cilët gjatë procesit duhet me eliminu. Në degën tonë në Zvicër ka pasur disa probleme në mes aktivistëve tonë atje, në mes strukturave atje, por unë besoj fuqimisht që kjo do t'i kontribuoj një koordinimi më të mirë në të ardhmen në mënyrë që kjo degë të fuqizohet dhe të luaj rolin e vetë që ka një rol koordinues në mes të qytetarëve tanë që jetojnë në diasporë dhe institucionëve dhe vendit tyre në Kosovë dhe nuk duhet harru për asnjë moment kontributin e madh që kanë dhënë institucionet të gjithësisht qytetarët tanë në këto vende, në të mirë të vendit tonë. Tu e fillu prej viteve të mëhershme, viteve 70-ta, 60-ta, pastaj në vitet 80-ta, veçanërisht në institucionet paralele të Republikës së Kosovës gjatë viteve 90 kur u vënë themelët e shtetit të Kosovës, Kosovën e pasluftës, andaj nëse dikujt në këtë vend do i takonte një medalje veçantë, një merit veçantë për kontributin e madh që është diaspora kosovare në botë që ka luajtur një rol. Ku pritet të përfundojë në tërësi ky proces, pra zgjedhjet në forumin e gruas dhe forumin rinor? Po zgjedhjet kanë një dinamik, tetori është në nivel më të vogël, pastaj fillimi i parë i nëntorit 10 ditë i parë do mbahet në nivel të qyteteve dhe në pjesën e fundit të nëntorit do mbahen kuvendet qendrore në nivel të qendror të lidhjes demokratike në këto dy forume, të forumin e rinisë dhe forumin e gruas. Faleminderit shumë zotë Granica që ishit në Fak Plus. Ishte kënaqësi, jeni të mirëseardhur. E ju shikues të nderuar, vazhdoni të qëndroni me programet e Tribuna Channel. Miropafshim.